Zgjedhjet e parakoshme e parlamentare të 5 qeshorit në Maqedoni kanë marrë vlerësimet të shkëlqyera nga misioni vëzhgues të OSBE Odirit. Ky vlerësim u dha të njëjtën nga një takim midis shefit të misionit vëzhgues të OSBE Odirit, Julien P. Jets, dhe ministrit të jashtëm Antonio Miloshovski. Jets deklaroi se zgjedhjet e 5 qeshorit ishin të organizuara në mënyrë të rregullt dhe në një atmosferë demokratike, si në përputhje me standardet e njohura ndërkombëtare. Shefi i misionit vëzhgues ka shprehur mirënjohje për standardet e realizuara në mënyrë të njëjtë në tërë territorin dhe njësisë zgjedhore në vend. Sipas këtij raporti përfundimtar mbi zgjedhjet do të dorëzohet në shtator, ku do të ketë megjithatë rekomandime për përmirësimin e legjislacionit në sferën e kodit zgjedhor, por do të përfshihen të gjitha vlerësimet pozitive. Nga ana e tij, ministri i jashtëm Miloshovski ka falendëruar zyrtarët e OSBE Odirit për angazhimin e tyre gjatë tërë procesit zgjedhor në Maqedoni dhe ka shprehur kënaqësinë për vlerësimet e bëra mbi zgjedhjet.